asistente, për 20 vjet karrierë politike ka bërë shumë për edhe më parë. Edhe më parë, absolutisht, absolutisht. Është vetëm gjë në cilën atë nuk mund ta akuzosh për mungesë konsistente. Po pika më e fortë e Donald Trumpit, arsyeja që ai ka ardhur deri këtu ku është sot, është se ka gjetur një mënyrë për të fituar primaret brenda republikanëve që askush nuk e mendonte. Ka sjell, pra ai ka sjell brenda Partisë Republikane një lloj populizëm thon cap, një lloj kritik thon cap. Dhe është imponuar një partie që nuk, në fakt, një partie që nuk ka pasur aventura. Absolutisht. Nëse te demokratët kanë dalë persona që janë parë si të çuditshëm, si aksidental, te republikanët ka qenë gjithmonë pak a shumë Partia Republikane e Reaganit është bazuar në dy parula kryesore. Partia e moralit familjar dhe partia e, po themi, neoliberalizmit ekonomik. Trumpi kuptoi që një pjesë e madhe e edhe votuesve të republikanëve nuk ose e kishin shumë qejf këtë pjesën e dytë ekonomike. Dhe duhet ta kritikonte dhe askush nuk ishte guxuar deri më sot të dilte kundra gjithë partisë. Sa filozofi ekonomike të partisë ti. Dhe në një farë mënyrë strategjia që ai ka ndjekur dhe do shohim se sa e vërtet do jetë edhe me kalimin e viteve, është që nëse do dilte kundra kësaj strategjie, mbas se duhet kompensonte shumë nga ana tjetër dhe duhet mbronte më shumë ato moralin ose vlerën se si e mendon amerikanët e vjetër. Trump është njëri pa bindje. Absolutisht. Trump është njëri pa bindje. Trump është një model i ngjashëm me Berlusconin, ultraliberal, i vitit 94. Absolutisht. Është një fenomen i njohur në Europë 25 vjet më parë. Fusha ekonomike është plotësisht në linjë me Partinë Republikane te gjeopolitika. Partia Republikane nuk është kundër naftës, pra nuk është kundër marrëveshjeve të tregtisë lirë me Meksikën. Po, gjithmonë sigurimin financiar nga shteti. Kështu që unë vetë pra, ta vazhdoj, po, ngritë se mbaro, kemë të prerë disa herë. Mbaroj se kam një pyetje fundit për 5-10 minuta. Ideja është që shqetësimi